Nëse doni të provoni një koktejl të përgatitur nga barmeni më i mirë në botë, Aleksandr Stefanov, nuk duhet të udhëtoni jashtë vendit. Koktejlet unike mund të shijoni në barin më të ri të qytetit bregdetar të Durrësit, Koi Cocktail Bar. Qytetarët dursak, pushues dhe turistë të shumtë janë bërë pjesë e një show spektakular në çeljen e barit Koi pranë Volgës. Shishe që kërcejnë mbi kokën e tij, likuide që shkëmbehen në ajër, si dhe përgatitja e tre apo më shumë kokteileve njëkohësisht, është shfaqja që ofron Stefanov në Koi Cocktail Bar. Aty nuk do të shijoni një koktejl si gjithë të tjerët, por një koktejl që i përshtatet personalitetit tuaj. All the bartenders call our people like guests, not clients. Të gjithë ne baristët i konsiderojmë ata që vinë të provojnë koktejlet, jo klient, por të ftuar. Unë përpiqem që të krijoj një koktejl sipas personalitetit të ftuarit. Kjo e bën vërtet të veçantë pijen që ju do të shijoni. I vetmi në Ballkan, Koi Cocktail Bar i përngjan një akvarium me peshk koi që notojnë poshtë këmbëve tuaja, një lounge i cili që nga mënyra e projektimit, dizajni dhe arkitekturës së veçantë të fton në një botë nënujore. Kjo është hera barë që fituesi i çmimit barmeni më i mirë në botë në 2012 vjen në Shqipëri, duke i dhuruar mundësinë çdo klienti të Koi Bar të shijojë ndërthurje të shijeve të veçanta, por edhe prezantimit unik të kokteileve fal imagjinatës së tij.